Sot të përgatis një fogacë të butë, me pak përbërës, me një shije dhe një aromë fantastike. Fillojmë me përgatitjen. Si fillim do të hedhim 400 ml ujë, më pas do të hedhim pak sheqer, sheqeri na shërben për të aktivizuar majan, do të hedhim 3 gram maja, i përzijim mirë bashkë. Më pas hedhim rreth 600 gram miell. Hedhim kripën. E përzijej mirë derisa të formohet një brumë i butë. Pasi brumi është gati, e lejmë të pushoj për rreth 30 minuta. Pas 30 minutash do t'i bëjmë një palosje, siç edhe shihet në video. Do ta lëmë sërish të pushoj për rreth 2 orë. Pas 2 orësh, brumi është gati. Lyej me pak vaj ulliri tavën në të cilën do të hedhim brumin. Më pas kalojmë brumin tek tava. Bëjmë një palosje siç shihet edhe në video. Ta lëmë sërish të pushoj për rreth 1 orë. Pas 1 ore brumi është gati. I hedhim pak vaj ulliri. Më pas i japim formën me duar, siç edhe shihet në video. Sipër i kam hedhur pak djathë kaçkavall. Ushin mund ta bëni sipas dëshirës, mund të shtoni domate, ullinj, rozmarin. Më pas do ta pjekim në furrën e parangrohur me 200 gradë për rreth 20 deri në 25 minuta. Po që fogaccia piqet në njëjin, kam hedhur pak gjalp të shkrir, majdanoz dhe pak hudhra. Do t'i përzijej mirë bashkë dhe më pas do të lyejmë fogacën pasi të piqet. Pas 25 minutave, fogaccia është gati e sa po dal nga furra ka një aromë fantastike. Do ta lyej me masën me gjalp të shkrir, majdanoz dhe hudhra që përgatitem më parë. Ky kombinim i jep fogacës një shije fantastike.
Është një recetë që kërkon pak kohë, por më besoni që pasi të shihni rezultatin e gjithë koha do t'ja vlej. Nëse e provoni bëft mirë. Dhe nëse video ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit.